botë ku poezia shpesh tingëllon si një mplakje e raskapitur dhe si një luftëtare gati e dorëzuar në mbrojtje të pikave të fundit të sensibilitetit letrar, Gjekë Marinaj shpërthen në skenë me të shkëlqimin e rinis, me energjinë erotike dhe maturin e një poeti të pjekur. Ai na tregon një mënyrë që ta shohim botën, përtej realizmit magjik, përtej mendjemadhësisë metafizike, madje edhe përtej surrealizmit ngjyrë plot të Europës lindore, që tregon se akoma jemi në agun shpresë plot të civilizimit human. Atëherë është një emocion i veçantë për ty. Unë shikoj këtu dhe Ismail Kadaren, fituesin e çmimit Nobel letërsi në vitin 1986, dhe janë të shumë të cilët të flasin për ju me superlativa. Si ndihesh? Është shumë e vështirë që ta shprehësh me fjalë mirënjohjen e të tjerëve ndaj teje dhe letërsisë tënde. E as më e vështirë mirënjohjen e Soankës, fituesi i çmimit Nobel, Marinaj Turnerit, kandidat për çmimin Nobel, Ismail Kadares, kandidat për çmimin Nobel. Pra, këta shohin diçka që ndoshta jo të gjithë e shohin, por e shohin diçka sepse e shohin në nivelin e kërkesave të tyre për letërsi. Kjo më gëzon sa nuk ka ku të shkoj me. Natyrisht që duhet të jemi i sinqert me lexuesin, aty ka doza dashamirësie. Padyshim në komente tyre ka doza dashamirësie, sepse unë nuk jam as kandidat për çmimin Nobel dhe ndoshta nuk do jem kur, po puna është që dashamirësia tyre është e qartë, sepse është dashamirësia për Shqipërinë, është dashamirësia për poezinë, është dashamirësia për njeriu, dhe këta kanë parë që unë kam diçka që edhe mund ta thonë atë. Atëherë do të flasim pikërisht për librin për të cilin ju erdhët në Shqipëri, për ta prezantuar për të gjithë teleshikuesit. Ju mund t'ia tregoni dhe kopertinën e këtij libri. Përpara se të shkoj te kjo, duhet të shpjegoj për teleshikuesin se ky është një triptik. Fillon me një ese akademike nga Marinaj Turner, vazhdon me përkthimin e poezive të epikës së eposit të veriut që e kemi përkthyer bashkë, dhe mbaron me një ese të tjetër të gjerë akademike, studim nga ana ime. Pra, në këtë formë është një lloj triptiku. Por unë mendoj se e veçanta e këtij libri është se ne jemi përpjekur që të kemi diçka që nuk është konsumuar më parë as në letërsinë shqipe e as më pak në letërsinë botërore. Pra, jeni përpjekur për të sjellë risinë. Për të sjellë risinë, dhe kemi gjetur, unë kam shkuar në veri, kam shkuar madje edhe në Vlorë, sepse Shqipëria, eposi i veriut nuk i përket vetëm veriut në kuptimin konceptual, është shqiptar, sepse shqiptar. Keni gjetur në zonën e Vlorës epos të veriut. Dhe po, dhe ajo që kemi bërë është, unë kam pas një tape recorder me vete, kështu për të regjistruar, i kam regjistruar, kemi shkuar në Universitetin e Texas në Dallas, ku kemi pasur grupin e punës, unë i kam shqiptuar dhe pastaj i kemi bën makjazhin me Marinaj Turner, ku kemi punuar për ritmin, kemi punuar për rimat, kemi punuar për esonancat, ritmin e brendshëm, muzikalitetin, kemi punuar për të gjitha elementet poetike, i kemi vënë pasi është bërë përkthimi. Pra, është një poezi e epikës kaq e glendur, është kaq e dashur, është kaq frymëzuese edhe për lexuesin e huaj, sa që vërtet ky libër është krenaria jonë, që siç dihet të dy kemi, ky ka mbi 30 libra, unë kam mbi 10-12 libra dhe pra, është një bashkëpunim që ju bën që të ndjeni të suksesshëm. Megjithatë, unë doja të merra pak emocionet e zotit Turner. Unë do t'ju falenderoj në emër të gjithë shqiptarëve që e keni mundësuar për të njohur me eposin, pasi ne me eposin tonë krenohemi. Është në një farë mënyrë, është një punë 5 vjeçare dhe është pak sa e vështirë për ta përmbledhur në disa fjalik në këtë emision të drejt për drejt. Por do doja çfarë i ka ngacmuar dhe çfarë i ka mbetur në mendje. We're living in a postmodern world, in a world which is very civilized, that is very connected, that is Jetojmë një jetë postmoderne që është shumë e civilizuar, shumë e lidhur. Right, media, very international. Një botë që i përket medias që është internacionalizuar. And in some sense we are an old culture. Në të njëjtën kohë jemi një kulturë e vjetër. When I hear the poetry from Marcia Kur dëgjoj poezinë e Malsisë Male, it's like going back
to the dawn, to the morning, to the Është sikur të kthehem në një herë tek mëngjesi, to the beginning of human life. tek fillimi I jetës humane. People who are directly connected with the land, with animals, Ato ku njerëzit janë të lidhur në mënyrë direkte me tokën, me kafshët. You can continue to speak because with life and death. Me jetën, me vdekjen. Wonderful poems about love, about fighting, about Poezi rage. Mrekullueshme për dashurinë, për konfliktet, për urrëtitjen. And religious poems and magic spells. Poezi lirike që janë religjioze në të njëjtën kohë dhe poezi shtrigash dhe zanash. And then there's Cheto Basho Mui, you know, of the Odysseus of the pastaj kemi Gjetë Basho Muin, Odiseun e Shqipërisë. So it's a recovery of kind of cultural youth, you might say. Pra është si thua është një rikthim, një risim I kulturës rinore. And my sense is that poetry, which for me I think is the most important thing, the most important thing, poetry needs to be renewed. It needs to find its own sources again. Për mua poezia që është gjë e rëndësishme ka nevojë të risohet, që të gjejnë vetveten edhe një herë tjetër. And what I mean by poetry being the most important thing, we do now know from the science of from neuroscience that the brain can change itself. Dhe ajo që di për poezinë nga këtë sens është sepse duke u bazuar në shkencë, truri mund të ndërrojmë vetveten. We can rewire our brains. Ne mund ta rilidhim sistemin mendor. The thing that makes human beings unique is language. Dhe ajo që e bën humanizmin unik është gjuha. And by developing the language through metaphor, we are developing the way in which we can change our minds, we can change our brains. Duke ndërtuar gjuhën nëpërmes metaforave, ne mund të ndryshojmë mënyrën se si sistemi I trurit punon, pra mund të ndryshojmë mendimet tona. And I would say that we are only free to the extent that we can change our minds, to the extent that we can change ourselves. Dhe mund të them që ne jemi të lirë deri në çakun ku mund të ndrojmë mendjen tonë, mund të ndrojmë vetveten. So underneath the importance of political freedom, there is the importance of that interior freedom. Nën lirin e lirisë politike është dhe liria me të menduarit që shkojnë paralelisht me njëra tjetrën. Nations can change and grow, I think, ultimately only because their language can change and grow. Shtetet mund të ndryshojnë dhe mund të rriten sepse gjuha e tyre ndryshon dhe rritet. And poetry is the way that we change our language. Dhe poezia është ajo nëpërmes cilës ne ndryshojmë gjuhën. This is not just the work of poets, it's the work of all human beings when they use language in that creative way. Dhe kjo nuk është vetëm puna e poetëve, por është puna e të gjithë njerëzve që përdorin gjuhën në atë mënyrë për të ndryshuar gjërat. Në fakt zoti Turner vjen për herë të parë në Shqipëri. E ka studiuar, ka sjell eposin, por unë dua të di emocionet e tij, sepse jo për ditë mund ta kemi të ftuar në studio. Cilat janë emocionet që besoj se ende nuk ka patur kohë për ta eksploruar, për ta parë të gjitha atë. This is your first time in Albania, and although we know you know Albania and you have given your help to introduce it to the world, what are your emotions of being here? What is Albania to you? I travel a very great deal. My recent book of poetry is about a traveler. Unë udhtoj mjaft dhe libri më I fundit me poezi që kam është rreth udhimeve të mia. What I
find is that sometimes in my travels is that I find a home. Ajo që gjej është që nga njëherë duke udhëtuar gjej një shtëpi diku. And I already feel at home here. Dhe këtu unë ndjehem në shtëpinë time. Shumë faleminderit, është një vlerësim vërtet shumë i madh për të gjithë ne, që një mik të mos dojë ndoshta të largohet kaq shpejt nxitimthi, por ta shtyp pak sa udhëtimin për të qëndruar më gjatë, për të njohur më të bukur në vendin tonë. Thank you very much. It is a pleasure to know a friend of Albania wants to stay a little long instead of just running home. Dhe ndalojmë përsëri tek poetët shqiptar. Nëse ju në bibliotekën tuaj i keni poetët shqiptar, dhe pothuajse të gjithë poezinë e lexojmë, disa e kanë pasion, disa në një ditë tepër stresuese duan që të shplodhen dhe kanë mënyrat e tyre, shëtisin, dëgjojnë muzikë ose dhe shkojnë drejt bibliotekës së tyre, zgjasin librin dhe marrin një libër për tu lexuar. A zëjnë autorët shqiptar një moment relaksues për ta? Literature has the power to relax you, and most people would go to the bookshelves when they need literature and pick a book and read it and then sit down and read it, enjoy it and relax. Do you have any of such books, or there are Albanian poets or authors in your bookshelves which you sometimes, when you need something to relax, you would refer to it as a relaxation source? Last few years I've been really on a kind of voyage of discovery into Albanian writing. Në vitet e fundit në fakt kam qenë rreth zbulimeve në një udhëtim drejt zbulimeve të vlerave të letërsisë shqipe. When I want to relax, when I want to get back to something familiar, there are some lovely novels in English, from my own past, from my own background. That's what I go to sleep with at night. Kur dua të qetësohem, unë kam në librarinë time disa romane të cilat janë romane të lidhura ngushtë me biografinë time, me vendin tim të lindjes, dhe në fakt, që t'jemi sinqert, këto janë libra që unë të shkoj të flej me to. Shumë e bukur. Po ju Gjek? Jam largur nga Shqipëria para 20 vjetësh dhe mund të them që këto 20 vjet kanë qenë të gjitha 20 vjet studimi për mua. Letërsia shqipe është ajo që më bën që më plotson nevoja shpirtërore, kurse letërsia huaj është ajo që më plotson nevojat intelektuale dhe akademike. Dhe shpesh herë nëse dua që të jemi të qetë shpirtërisht dhe nëse dua që të qetësohem, do të lexoja diçka nga letërsia shqipe, sidomos poezitë e poetëve të mi me të dashur Muja, Preçi, Rodolfi, Bardolon, Dot Kaçë etj. Ismail Kadare. Kurse kur dua diçka që në fakt që do të luante rolin e gjimnastikës së mëngjesit për të përgatitur për një garë më të madhe, atëherë mund të lexoj diçka nga letërsia huaj, nga letërsia kineze, nga letërsia koreane, nga letërsia e Shakespeare, diçka që vërtet ma stimulon trurin, që ma vën trurin në lëvizje, që unë të jem në nivelin e duhur kur jam para studentëve, që kur të më bëjnë një pyetje për letërsinë, se studentët nuk janë të kufizuar çfarë pyetje të bëjnë, ata mund të pyesin diçka që s'ka dhe fare me subjektin. Pra të jesh, edhe në qoftë se nuk je në gjendje që, sepse njeriu nuk është kompjuter, që të specifikisht të flasësh për atë subjekt, duhet paktën të jesh në gjendje që të kesh informacion rreth pyetjes, domethënë ta kuptosh pyetjen në kontekstin letrar, jo në kontekstin specifik. Dhe letërsia akademike mua më jep këtë mundësi, veçanërisht letërsia huaj. Ne më rritëm në minutat e fundit të kësaj bisede, të t'ju falenderoj, ishte kënaqësi që e filluam bisedën së bashku, dhe më vjen mirë që ju dhe të gjithë miqtë e tjerë e keni bërë zotit Turner që të ndihet edhe si në shtëpinë e tij në Shqipëri. Mbetet e hapur ftesa për t'ju patur sërish në studio me të tjera botime, me të tjera gërnime rreth eposit të mrekullueshëm shqiptar që kemi ne. Është kënaqësi, jam e sigurt që sërish udhëtimi juaj do të vazhdojë drejt të tjera mediave, por ishte kënaqësi që rezervuat fillim ditën në Planet Televizion. Të faleminderit.